Do të shkoja apo Pa jo dyshim. Berisha në SPAK? Unë nuk e di, unë nuk jam parashikues fati, po jam jurist. Dhe Spirisha është një qytetar i barabartë i paraligjit. Këta i kanë dhënë vetes një imunitet, i cili e mbron në disa raste, po jo në masën që kam ndërmarë SPAK-u. Pra, imuniteti e mbron nëse merret mas arrest me burg, nëse merret arrest mas arrest në banesë, në shtëpi, dhe nëse merret kontrolli i personit. Pra, nëse policia e ndalon dhe e kontrollon fizikisht. Po nuk po shkojmë deri masat të tilla, të cilat do të ishin bërë në një proces normal për qytetarët e thjeshtë. Nuk po dorëzohet dot as vendimi i gjykatës, si ka mundësi? Një sekond. Nuk është kontrolluar banesa, nuk është kontrolluar pra fizikisht, nuk është kërkuar arrest me burg, nuk është kërkuar arrest shtëpiak. Pra, asnjë nga këto të drejta, asnjë nga lirit themelore nuk janë hequr. Ka një kufizim të lirisë, por imuniteti aplikohet për heqjen e lirisë, jo për kufizimin. Dhe Komenta Evropiane e Drejtave të Njeriut ka një komentar që interpreton këtë pjesë shumë e qartë. Po. Tani, me këtë që bën Berisha, si është e mundur që nuk po i komunikohet dot vendimi gjykatës? Si është e mundur? Ai thotë nuk po jo vendimi edhe një herë. Gjykata e komunikon vendimin publikisht. Pra me shpallje. Po. Domethënë, në rast se që nuk gjendet. Sigurisht që gjithë dim që ai e di, po. Edhe një herë, nga pikpamja ligjore, Sali Berisha është i njoftuar. Pra gjykata kur nuk arrin ta gjejë personin, kur personi refuzon të marrë njoftimin, gjykata bën shpalljen dhe quhet që është njoftuar me shpallje. Pra, në këtë pikë Sali Berisha është i njoftuar nga gjykata dhe nëse gjykata dhe SPAK-u do duan të ruajnë seriozitetin dhe barazin përpara ligjit, duhet të ndërmarrin masa të tjera shtënguese. Pra, për sa kohë ai po i injoron autoritetin e drejtësisë. Përveç sunëve që i bën, po edhe po i injoron praktikisht. Nëse do të kishte qenë qytetar i zakonshëm, do kishte shkuar ta kishin marrë, më kupton? Po do ta kishin marrë, do kishin marrë një mas tjetër, do kishin marrë të paktën arrest shtëpie. Po pse nuk ndiqet e njëjta procedurë? Pse nuk ndiqet e njëjta procedurë rastin konkret? Dakor. Nuk e di. E dim, ish kryeministër, ish president, liderist historik i demokratëve. Po a mjafton kaq, për të mos zbatuar ligjin? Jo, po ju pyes, Jo, normalisht nuk ka sens, se do kishim bërë, pra thonim që në këtë republik ka qytetar të zakonshëm, ekziston edhe lideri historik i demokratëve. Për këtë ka tjetër kushtetutë, tjera ligje, tjera institucione, po unë nuk besoj që jetojmë në një republik të tillë. Pra, në përpara ligjit jemi gjithë barabartë. Përveç imunitetit që këta i kanë njohur vetes, çdo gjë tjetër, procedura është e barabartë. Po, pa dyshim, pra në këtë logjikë ju mendoni që nuk do të shkojnë në SPAK apo jo? Nuk do të shkojë kurrë. Në qoftë se ai nuk shkon në SPAK, unë pres që SPAK-u të marrë një mas tjetër shtrënguese. Dhe keni parasysh nëse SPAK-u merr një mas tjetër shtrënguese që është arrest shtëpie, ai do humbas mandatin e deputetit. Sepse duke mos u paraqitur në parlament, do t'i kalojë afati dhe nuk do ketë më mandatin e deputetit. Pra nëse ai po shkon për këtë rrugë, le të shkojë për këtë rrugë, por normalisht SPAK-ut i takon që të mbrojë autoritetin e shtetit dhe autoritetin e ligjit. Pra kur një njeri e injoron hapur publikisht urdhrat dhe vendimet e prokurisë të gjykatës, unë besoj që ato duhet bën njësoj siç bëj për çdo qytetar zakonshëm. Qoftë ky kushdo, deputet apo jo, ish kryeminist apo jo, ish president apo jo, ai duhet përballet me drejtësinë.